nga forca e tyre e besimit, e vullnetit, e nga dishmëris për të te kaluar çdo fërshësi, sepse deri tek momenti kur ngrihet flamuri dhe këndohet hymni, nuk është thjesht ajo që ne të tjerët shohim në zhvillimin e një kompeticioni, po është një histori e tërë që askush nuk e sheh përveç atij që e bën, që fillon që nga zgjimet pa u gdhirë dhe mbaron çdo dark me gatishmërinë për të zgjuar përsëri pa u gdhirë. Alvini më tregoi se fle rreth 4 orë, mos gabon, dhe se i mbyll sytë duke menduar vetëm se si t'i hapë sa më shpejt për të vazhduar ditën tjetër, duke bërë të dyja detyrat e veta. Atë karshi profesionit të mjekut dhe atë karshi pasionit ti të sportistit kampion. Nuk besoj se ndodhë shpesh që të kesh për balë dikë që është sikur ta kesh shkruar me dorë për se si duhet jetë një model i dikujt në jetë, në profesion, në fushën e garave, dhe se si të gjitha këto bashkë sjellin edhe triumfin. Është shumë e rrallë. Dhe unë jam shumë i privilegjuar dhe me fat që sot për shkak detyrës jam këtu në këtë podium për t'i shprehur Alvinit dhe familjes tij mirënjohjen, respektin dhe patjetër edhe gatishmërinë tonë për të ndihmuar me aq sa ne mundemi të ndihmojmë, jo vetëm Alvinin, po të gjithë sportistët tanë, për të cilët nuk besoj se e egzageroj, po të them që janë sot në kushte krejt të reja, falë dhe bashkëpunimit të ngushtë me Komitetin Olimpik Shqiptar, dhe pa diskutim sot mund të themi me plot gojën që Shqipëria e vogël, që nuk është ndër vendet e pasura, i ofron kampionëve dhe atyre që janë të gatshëm të sakrifikojnë për të bërë kampion, një mbështetje që pak vende e kanë, me thënë drejtën, sidomos në këto sporte që nuk hynë në industri të mëdha të sportit, si që është futbolli. Në këto sporte që janë sporte tjerëzakonshme, por që zhvillohen akoma në një nivel sponsorizimi dhe vëmendje që është shumë modeste krahasim me futbollin, që është një industri shumë miliardshë. Dhe kjo është, besoj, e ilustruar tani më së miri me numrin e kampionëve që ne kemi, si asnjëherë më parë, dhe me numrin e të rinjve premtues që janë gjithmonë më të motivuar dhe kanë gjithmonë më shumë besim, sepse nuk janë më vetëm. Fideli tha, kemi
humbur në vitet 90, në fillim të viteve 2000 dhe deri vonë 37 medalje olimpike, në sensin që sportist shqiptar të talentuar, pasionant, me vullnet hekurt, kanë qenë të detyruar të ndrojnë flamur, kanë qenë të detyruar që për t'i shkuar deri në fund limiteve të forcës dhe të pasionit të tyre të lënë pas atdheun dhe të zgjedhin një atdhe të dytë nga një herë edhe për një cobuk, kur i thon fjalës. Kjo nuk ndodhë më. Për kundrazi, ne kemi sportist që vinë nga të tjera vënde dhe që zgjedhin Shqipërinë si atdheun e tyre të dytë për të garuar me fanelën kuqezi dhe që ngrenë flamurin tonë kombëtar, sepse këtu përfitojnë pikërisht nga këto kushte të reja të krijuara dhe nga ky kuadër i ri i mbështetjes. Alvini nuk ka nevojë që të përfshihet në forcat armatosura të Republikës Shqipërisë si kampion që i plotëson gjitha kushtet për të qenë antar i forcave tona të armatosura dhe për të marrë një grad në forcat tona të armatosura, sepse ai jeton me profesionin e tij të mjekut, por të gjithë sportistët që arrin në këto nivele nuk kanë më asnjë dilem, asnjë ankth, asnjë frikë për të ardhmen e tyre. Në jetën që vazhdon pas aktivitetit sportiv. Siç ka ndodhur më parë, edhe me kampion të spikatur shqiptar që janë gjendur në kushte realisht varfrie dhe braktisje për shkak se nuk ka menduar askush për ta. Kjo është një kohë që ne kemi lënë pas dhe të gjithë kampionët tanë janë të integruar ose të integrushëm në të nesërmen, në forcat tona të armatosura, deri në fund të jetës tyre aktive dhe kanë edhe pensionin të garantuar si ish ushtarak. Aq më tepër në kushtet kur ne po e rrisim çdo vit financimin për ushtarakët tanë, duke arritur sot që të kemi pagat në nivelin e të gjithë ushtrive të NATO-s në rajon, dhe do të vazhdojmë të arrisim mbështetjen për ta, duke ju dhënë mundësinë që të ndjehen të mbështetur, të ndjehen të respektuar dhe të shpërblyer për sakrificën e tyre në uniformën e forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë. Nga ana tjetër, u përmend këtu epoka e re që ne kemi hapur me lëvizjen sportive në shkolla, kur ne kemi marrë detyrën Shqipëria vinte pas 20 e kusur vitesh të braktisjes plot të edukimit fizik në sistemin e shkollës. Ne filluam me ri ngjalljen e edukimit fizik në shkollë, na u desh kohë që të kishim aftësi financiare për të shkuar më tutje, dhe tani më kemi një fond të përvitshëm për Komitetin Olimpik Shqiptar në funksion të lëvizjes sportive në shkolla,
e cila ka filluar me volejbolin dhe basketbolin në të dyja kategorit për djem dhe për vajza, dhe tani do të filloj të shtrihet edhe në sportet e tjera, të cilat ka shumë fëmijë të talentuar që duan t'i ushtrojnë, që nga peshngritja, tek mundja, tek shahu, pingpongu, e kështu me radhë, deri tek atletika, në mënyrë që çdo vajzë dhe çdo djalë që shkon në shkollë të ketë edhe një aktivitet sportiv. Natyrisht, jo të gjithë do bëhen kampion, jo të gjithë do të përfshihen në rrugën e sportit profesionist apo gjysmë profesionist, por ka shumë rëndësi për një vend dhe për një shoqëri që të gjithë fëmijët të kenë mundësi që krahas shkollës të zhvillojnë dhe aktivitet fizik, të përfshihen në skuadra, të jetojnë një pjesë të ditës me sportin, sepse kështu ata bëhen më të fortë, më të vetëdijshëm për trupin, për vlerën e shëndetit të tyre dhe padyshim edhe qytetarë më të mirë, më social, më të përgatitur për të bashkëtuar me të tjerë dhe për të kuptuar edhe sfidat e bashkëtesës me të tjerë. Nga ana tjetër, jam i bindur që duke ecur në këtë drejtim, ne do fillojmë të shohim vit pas viti frutet e kësaj lëvizje edhe në nivelin e kampionateve tona, edhe në nivelin ndërkombëtar, sepse nga kjo lëvizje do të jetë shumë më e mundur dhe shumë më e lezushme lindja dhe zhvillimi i talenteve. Pasi kjo lëvizje të dhjaj mundësin gjithve, nga tropoja dhe i në konispol. Që nëse ka një talent, nëse ka një pasion, nëse ka një mundësi për të përfshirë në aktivitet sportiv, të kenë derën e hapur për të përfshirë dhe për të bërë këtë. Në mbyllje, i dashur Alvin, unë duhet të them që prania jote sot është shumë rëndësishme për ne këtu, është pa që rëndësishme sa prania një presidenti apo një kryeministri që vjen të na vizitojë nga cilido vend i Europës, t'je shëmbulltyra e flamurit tonë kombëtar, dhe me gjithë zemër unë të uroj shëndet në radhë parë, sepse kjo është e pa diskutueshme si kusht që ti të vazhdosh të stërvitesh edhe të arrish sukses. Të uroj të vazhdosh të jesh ky që je, dhe të uroj që të jesh rrethuar nga dashuria dhe nga respekti i të gjithëve. E mbi të gjitha që familja juaj të jetë e lumtur, edhe të ketë sa më shumë arsye për të qeshur edhe për të gëzuar. Unë do të ftoja të dorëzoj yllin e mirënjohjes publike. Je suis
ceremoni. Këtë e ke si provë që mos të tonë Dogan që sështë Gjinalë. Fajmë dire shumë, nderuar kryeministër, nderuara ministre, nderuar prezident, nderuar kryetar, në kryetar edhe gjithë përfaqësues të komunitetit karates, nderuar kryetar të federatave të sporteve tjera dhe nderuar vlazë. Ndoqëm ceremoninë e dekorimit me medaljen ylli i mirënjohjes publike të karateristit Alvin Karaçi. Ky ishte lajmi i fundit, shkëputemi për një hapësirë publicitare.